Prej më shumë se 3 ditësh, rreshjet e shiut me intensitet të lartë kanë shoqëruar vendin ton. Edhe në qytetin e Durrësit, rreshjet e shiut kanë qenë intensive, duke shkaktuar përmbytje veçanërisht në zonat rurale, si pasojë vërshimit të lumenjve. Por në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend, puna ka vazhduar dhe për këtë, autoriteti portual me anë të postimeve të rëndësishme njofton se lundrimet vijojnë. Punojnë pa ndërprerje, pavarësisht kushteve të motit. Aktualisht ka nisur mbingarkimi I pasagjerëve që do të udhëtojnë me tragetet e linjës së barit drejt Italisë. Lundrimet hetare nuk kanë pasur probleme, shkruan APD. Ndërsa, në një tjetër postim, autoriteti portual Durrës kërkon respektimin e rregullave me rigorozitet, me qëllim sigurinë e punonjësve. Të gjithë përdoruesit portual janë të lutur të zbatojnë me rigorozitet rregullat në fuqi gjatë qarkullimit në territorin e portit. Pavarësisht kushteve të vështira të motit, punonjësit tan dollën në punë për të mundësuar vimësinë e veprimtarisë portuale. Për sigurinë tuaj dhe punonjësve tan, shkruan autoriteti portual Durrës.